Edhe sot nga Fieri, ashtu si më parë nga Durrësi dhe qytetet të tjera, ku po zhvillon një tur tubimesh me përkras të opozitës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se socialistët i vodhën dhe i blen këto zgjedhje dhe se rezultatet e tyre nuk do të njihen kur nga opozita. Ai tha se socialistët dhe socialdemokratët të lidhur me bandat kriminale kërcënuan dhe friksuan votuesit, shfrytzuan burime shtetërore, blen vota për qeverinë dhe shtrëmëruan vullnetin e qytetarëve që nuk votuan të lirë në 25 prill. Masakra elektorale e 25 prillit nuk do të njihet, rezultati i tjetërsimit të vullnetit të shqiptarëve nuk do të pranohet. Për këtë nuk ka pik diskutimi. Betejë do të vazhdoj. Betejë do të vazhdoj pikrisht për ata për cilët e nisëm. Betejë jonë do vazhdoj për shqiptarët. Në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, sipas rezultateve nga KQZ-ja në parlamentin me 140 vende, Partia Socialiste fitoi 74 mandate, Partia Demokratike fitoi 59 mandate, alatja tjetër e saj, Lëvizja Socialiste për Integrim, mori 4 mandate, ndërsa Partia Socialdemokrate fitoi 3 mandate dhe u shpreh gatshme të bashkëpunojë me socialistët. Parlamenti i ri mblidhet në shtator. Partia Socialiste ndërkohë ka nisur të mbajë fjalime dhe të çpalos projekte investimesh gjatë mandatit të tretë. Përfaqësues të saj kanë hedhur poshtë akuzat për blerje votimesh, duke pohuar se Majta fitoi një mandat të tretë për qeverisur vendin, pasi tregoi aftësi në menaxhimin e dy krizave të rënda ekonomike, të pandemisë dhe të tërmetit, duke fituar besimin e qytetarëve për të vazhduar punën. Ne jemi këtu për të vërë një theks shumë fort tek domosdoshmëria e kalimit në një fazë tjetër të përpjekjes përbashkët për të vendosur kontroll absolut mbi territorin, aspektin e mbrojtjes të tij nga ndërhyrjet dhe aktivitetet e palishme. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve vazhdoi ndërkohë të shqyrtohej një mori kërkesash të opozitës. Në KQZ është kërkuar përsëritja e zgjedhjeve në 9 nga 12 qarqe të Shqipërisë, ndërsa në të gjithë prokuroritë e vendit janë 180 padi për këto krime para dhe pas ditës së zgjedhjeve sipas opozitës. Bashkia Ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian u kanë bërthyrje forcave politike dhe udhëheqësve të tyre që të pranojnë vendimin e votuesve duke shpresuar në respektimin dhe certifikimin e rezultateve dhe funksionimin efektiv të institucioneve demokratike të vendit që dalin nga këto zgjedhje. Përfaqësues diplomatik nga Washingtoni dhe Brukseli kanë theksuar se mbështesin raportin paraprak të OSBE Odirit sipas të cilit zgjedhjet ishin të mirë organizuara nga administrata zgjedhore, fushata ishte gjithëpërfshirëse dhe dita e zgjedhjeve ishte e qetë. Vëzhguesin ndërkombëtar të zgjedhjeve theksuan se partia në pushtet përdori burimet qeveritare në fushat, ndërsa në punësit e administratës sipas tyre patën presione edhe stimuj për të mbajtur anën e qeverisë. Ata dënuan tensionime dhe vrasjen e një personi në Elbasan dhe plagosjen e disa të tjerëve disa ditë përpara votimit. Përsëri në Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.